për shëndetje në zërës të dashur. Mirë se po takoemi për sëri se së bashku për të zhvilluar një orë të rinë nga lënda edukat figurative. Njësia mësimore që do të zhvillojmë sësë së bashku është drejtë pëshimi me nëgjyrë. Drejtë pëshimi me nëgjyrë Në veprat e të tëre, artistët pa morë kujdesi kushtojnë edhe drejtë pëshimit me nëgjyrë. Ky drejtë pëshim është i punuar në mënyrë që nëgjyra cila shpërndoat në biletera, apo si për tjetër, të ketë një shtrirje të baraspeshuar, por ka raste dhe kur artistët nuk u përmboa një baraspeshimit të tjilë. Drejtë peshimi me njërë është krijimi i indjenje së baraspeshimit me njërë. Për mes grafiku të shohim drejtë peshimin me njërë. Pra nga kjo foto vërejmë, Një nëgjyrë drejtë të shotë me si përfaqët të nëgjyrës së njëtë në anën tjetër. Si që po e shenje dhe tek figura e paracitor, e kemi në gjyrën e njëjtë në dy anët dhe me si përfaqe të njëjtë. Një në më ma e madhe drejt pëshot me dy në më të vogla të në së e njëjtë. E kemi para qitur edhe këta. Dhe në rastin e tret kemi të njëjtin drejt pëshem, por në pozitën poshtë lartë. Në pikturat e artistit holandes, Pet Mondriani do të shini se si është paracitur drejtë pëshimi me njërë. Ja, pra, kjo është piktura e këti artisti. Në këtë piktur, shojmë drejtë pëshimi në njërave, koqë, kaltër, verdhë, të dëna me numra. Për shembol, të njëra kuqe, katrorin me numër 2, e bara spesho në katrorët më të vegjër me numra 1 ashtu edhe me ngjyrat e tjera ndodh i njëti drejt për shep. Besoj që të gjithë po e vrene, që dhe tek njyra verdh, njërin ka katrurat në banë numërin 2, nërsa dy drejt këndësha më të veqel që e bara speshojnë këtë ngjyrë në banë numërin 1. Tani e kemi një ushtrime. Ushtrimi thot, shëno drejt peshimin me ngjyra në katrurin e poshtëm të zbrazët. Fidhemesht, duhet ta pikturoni për të njëjtën figur në katrorin e zbrazët e cila gjindët në liber dhe pastaj do ta bëjmë drejt peshimin me onë të numrave. Unë kam përzjedhë në gjyrën e kuqe. Këtu kam vendosur numrin 2. Tani do të gjejmë figura tjera të cilet e baras peshojnë këtë figur. Ja, pra kemi drejtë këndëshin tjetër dhe pjesa tjetër e drejtë këndëshetë. Ta një kemi gjetur drejt pëshimin me njërë, me njërën e kuqa. Të gjenë drejt pëshimin edhe me njërën e verdhë. Kemi një katëror me njërë të verdhë të cilën i kam vendosur numrin 2. Nëzërës të dashur, ta një uftoj që ta gjejmë së bashku dhe drejt pëshimin me njërën e verdhë. Si që po e shene, në këtë katëror kam vendosur numrin 2. Po ku ta vendosim numrin 1? Ja, pra numëri një, dhe figura tjetër e cila e, e drejt pëshon këtë figur të verdhë. Gjithashtu e kemi edhe në gjyrën e kaltërt, një drejt këndësh, ja dhe pjesët tjera. E kemi në gjyrën e bardhë, të cilës i kam vendosër numërin 2. Gjithashtu edhe formës tjetër numërin 2, pasi që thamë se mund të ketë drejt pëshemë edhe në dy në gjyrat e njëta me si përfaqit e njët. Në të dashur, tani nga ju kërkoj që të vazhdo një drejt pëshimin me në gjyrat e mbetura. Kanë mbetur edhe disa në gjyrat të cilët do ju lëtë që t'i punoni individualisht në libra tuaja. Në të dashur, i falim derit për vëmendjen dhe miru pafshim në orët e ashme.